Tema e parë është objekti i studimit të ekonomisë. Kuptimi bazë i ekonomisë. Në jetën tonë shpesh dëgjojmë termat: buxhet, investime, të ardhura, shpenzime, taksa, ekonomi, burime natyrore. Lindin pyetjet: cili është kuptimi gjuhësor i fjalës ekonomi? Cili është objekti i ekonomisë si shkencë? Cilat janë degët që studion ekonomia? Ndarja e burimeve rrjedh nga zgjedhjet. Se nga trova unë sliderin. Fjala ekonomi rrjedh nga greqishtja vjetër që do të thotë të menaxhosh ekonominë familjare. Familjet dhe shoqëria duhet të marrin shumë vendime. Shoqëria duhet të gjejë mënyra se si duhet të shpërndajë burimet për të prodhuar mallra dhe shërbime, për të cilat ne kemi nevojë. Për shembull, sa punëtor duhen për të rritur prodhimet bujqësore? Sa punëtor duhen për të prodhuar veshje? Sa duhen për të prodhuar kompjuter? Për të prodhuar mallra apo shërbime, ne duhet të përcaktojmë burimet e tjera ekonomike, si tokën dhe kapitalin. Burimet ekonomike janë të kufizuara. Rrallësia do të thotë se shoqëria ka burime të kufizuara, prandaj nuk mund t'i prodhojë të gjitha mallrat dhe shërbimet që dëshirojnë njerëzit. Ekonomia studion pikërisht mënyrën se si shoqëria i menaxhon këto burime të rralla. Ndarja e burimeve rrjedh nga zgjedhjet që bëjnë individët me vendimet që ata marrin në jetën e përditshme. Për të kuptuar shpërndarjen e burimeve në ekonomi, ekonomistët studiojnë mënyrën se si njerëzit marrin vendimet e tyre, sa para shpenzojnë dhe kursejnë, si investojnë kursimet e tyre, si i marrin vendimet për të blerë një produkt. Nga studimi i veprimeve të individëve dhe zgjedhjet që ata bëjnë, ekonomistët parashikojnë prirjet e ardhshme të ekonomisë. Për shembull, sa do të rriten çmimet në vitet që vijnë, sa do të kursejnë konsumatorët. Shkenca e ekonomisë është e ndarë në dy degë: mikroekonomia, kur studiohen sjelljet e konsumatorit dhe të firmave, makroekonomia, kur studiohet ekonomia në tërsi, si inflacioni, investimet publike, kursimet. Mbaroj.